Për së drejti, jemi së bashku në ekranin e Report Televizion, pa humbur kohë një me disa prej zhvillimeve kryesore. Partia Demokratike e rikthehet në kuvend për të marrë pjesë në diskutimet për buxhetin faktik të vitit të ardhshëm, por nuk oqidon nga atencione. Deputetët i kërkuan Elisa Spiropali të dorëhiqet pasi shkeli të drejtat e tyre dhe ligjin duke i përjashtuar. Por socialisti Niko Peleshi tha se gjykata administrative mban dy standarde duke marrë atributet e kuvendit. Ish ministri i Brendshëm në vitin 2011 Lulzim Basha thot se SPAK nuk e ka thirrur ende për 21 janarin, por nuk i druhet marrjes në pyetje. Frik, tha Basha, duhet kenë ata që shkelën ligjin. Komuniteti politik evropian ban një takim sot në Budapest të Hungarisë, ku merr pjesë dhe kryeministri Edi Rama. Lidret e Francës, Britanisë, Turqisë, Ukrainës dhe Ballkanit do të diskutojnë për sigurinë evropiane dhe rezultatin e zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mediat shkruajnë se presidenti zgjedhur Donald Trump ka gati 300 dekrete për të shpëtuar Shtetet e Bashkuara, ndërkohë Joe Biden pritet i drejtohet sonte popullit amerikan, ndërsa ftoi pasuesin e tij Donald Trump në një vizitë në shtëpinë e bardhë. Gjermania ndodhet para zgjedhjeve të parakohshme. Kancelari Scholz do të kërkojë në janar mocion vot besimi në parlament pasi shkarkoi ministrin e financave Lindner. Ai bëri me dije se koalicioni tripartiak i qendrës së majtë në Gjermani dështoi. Ernest Muçi vjen të jetë vendimtar për Beşiktaş-in në Turqi, edhe pse nuk e mbështesin. 23-vjeçari gjeti sërish rrjetën teksa në ndeshjen kundër Malmës shënoi golin e parë në fitoren 2-0. Për shqiptarin ky ishte goli i tretë radhazi në 3 ndeshjet e fundit. Një tigër në shtëpi është faqja për fëmijët që vjen më 8, 9 dhe 10 nëntor në skenën e teatrit eksperimental në Tiranë. Faqja ka në qendër një tigër vegetarian që kërkon të hyjë në shtëpi, ku ndodhet një mama me vajzën e saj të vogël.